Tani unë kam një falë nga vllai im Figjeriu, që me t'i thamë muhabetet të vërteta, që më ka vunë bëjmë të mirë, që thuja edhe pra to që djali e ka bu vajzën matloj, ka lonë shkollën edhe ka kështu vajzën matloj, po që se nuk do t'a mojsh vajzën për nuse djali, unë djalin do t'a vrasë. Pra, kjo ishte fjala që vëllai ju kishte thënë t'ja për babajt, babajt të shirës. Edhe unë, original, ja këmë thonë. Unë nuk i mora seriosisht me të thënë drejtën, ta se po mi thotë që është vllai revoltuar për çështjen e gocës, nuk i kam marrë seriozisht. Ai vërtet i kishte pasur seriozisht, por nuk e besova. Edhe ja thar babait. Tani thash djalin të takon prek me dorë, djalin e ke shoshë mirë, ke shenjë dhunë, ke djot kombrat, kombrtit i thash, jo. Merë djalin shkum shtëpi, këtë habir ke bëj vllai tim. Këtë habir po të jap dhunë që po nuk e bën nusën e djalit, ti do të kesh probleme. Pra ju i lat kohë që të mendohesh për këtë propozim. Është kohë që të mendohet. Merë djalin tash ikë shtëpi tani. Merë motat të tuja, daja të si ta keni zakonin ju, bo një meni e ke shpija këtë qështje, edhe me këthe një përgjigjo në esër o mas në esër ku të ke shko tibo, jo me ma vënu përgjigjen që vajzat të rëndohet më shumë. Apo vlajtë të më kaloj depresion më tepër. Ju kishit folur me vajzën, ishte dakord vajza që të fejoja apo të martoj me Kenado në rast se do binin dakord të dyja familje? Nga se do binin dakord, ne vajzën do t'ja jepnim. Po vajza donte? Do donte vajza, se vajza ka pranu ka herë, pa e kështë e ke trajtu, se vajza ka pas dash djalin.